Monika që lajmin e zbres nga Çermenika. Mirëmbrëma dhe nga unë Endi Morava që lajmin e nxjerr të pjekur nga Tava. Në edicionin e 6 informativ të orës që vazhdon dhe nuk punon, pra asaj të ngelur pa 5 minuta. Edhe në këtë edicion informativ ju do të digjni. Eliminatorët e Ligës së Kampioneve, FK Tatimorët humbasin kundër Sport Club Digital me rezultatin e thellë 3-0. Kronika ekonomike si gjithmonë nevrike. Rajon dhe kronike verdh, Tatimorët zverdhen. Kronik roz, Tatimorët bloz. Politika luan futboll. Eliminatorët e Ligës së Kampioneve, FK Tatimorët humbasin me Sport Club Digital me rezultatin e thellë 3-0, por dhimbjen më të madhe e ndjen zvendës trajneri Bode. Ndërkohë që për trajnerin Oto Berish është marrë masa e kartonit të kuq nga ndërkombëtarët, pasi ka humbur kontrollin në fushë dhe mbi të gjitha ka humbur dhe kodin e famshëm me 4 shifra. Shtreja kemi nga rajoni dhe Kosova, Endi? Po, Mona, pas takimit të kësa jave në Amerikë për çështjen e pavarësisë së Kosovës, kryeministri sërb Kushtunica deklaroni zhgënjur se i dhëm cica. Për arsye etike nuk po e themi se çfar kure i këshiloj ati administratori Ahtisari. Nga kronika e Zez. Në bulevardin Zogu i parë, një iri është përplasur me dy shtylla dritash, si pasoj fiken të tre. Ndërkohë që Zogu ngelet jashtë rrezikut për drita. Një adoleshente shpërthen në të qara, plagosën rënd prindrit. Arrestohet një iri 54 vjeçar. I shtyr nga nevoja, i riu kishte vjedhur një top me letra higjenike. Vijoj me ekonomin. Kujdes, në tregun ton valutor, mos merrni lekë si u ngele në dorë. Rritet çmimi të brëndshmeve. Të jashtmet ngelen jashtë, ndërkohë që protestojnë kapelet. Dhe tani zhvillimet më të fundit nga bota. Që rotullohet. Bota rotullohet. Çka ka televizive, Mona? Lajmes. Mund të vazhdosh ende. Vidhet fabrika e sapunit. Policia landuar dhe mban erë të mirë për një javë rresht. Ndërkohë që regjia na njofton, Mona, që kemi në lidhje të drejtë për drejtë korespondentin ton për te Fuguzhinjeta. Ai është diku duke luftuar dhëm për dhëm dhe sy për sy me flakët e flakës së zjarrit që ka rënë në një fabrikë kolesteroli. Ta dëgjojmë atëherë. Po. Për te, qyshim jemi gati. Po, për te. Në rregull, fillojmë. Ja pra të nderuar të rishikues, jemi këtu në lidhje të drejtë për drejtë nga ktesa patosit e qafe Kosovicës ku ka rënë një zjarr i madh. Të mundohemi të kapim një të intervistuar një viktim, mundësisht një viktim, afrohemi, fëllëm e brënda. A ka dritu, ka dritu. Jemi në regu, zotri, zotri. Në thoi që... Në thoi... Edhe një pjede... Edhe një të fundit, të drit, edhe një të fundit. Shfar me dhe, se duhet bërë, voqa, dhe të më me. Ka së gjithë, kërë, dhe të të. Ja, pra, kjo është e transmitim drejt për drejt. Dhe, për ju, për tef, për gushin. E pra, ky ishte Pertev Kushinjeta, korespondenti jo në ngjarje së ngelur. Vijoj më tej me kultur.
Vidhet makina e drejtorit Pallatit Kulturës. Ndërkohë që përfundon në reanimacion një hajdut, kishte hyrë në bank dhe si në përfilma kishte deklaruar, mos lëviz asnjëri, kjo është një grabitje. Klientët nuk e besojnë dhe rrahin për vdekje. Ky pra ishte dhe edicioni informativ i orës së ngelur. Por mos harroni, një lajm cop-cop nuk i intereson një gruaje, por një grua copa-copa i intereson shumë lajmit. Dhe ndërkohë që ne do të lidhemi në lidhje të drejtë për drejtë sërish me pallatin e brigadave ku është kryeministri Sali Berisha ka takim me krerët e vendit, bashkë natën e mirë. Natën e mirë.